Përshëndetje, mirëmëngjes ditë shikuesve nga Hollandi Kapxhiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi ditës dhe ju. Do t'ju së pari me titull sot gazetave për sot ditën e 9 dhe datën 4 mars të vitit 2019. Do të kemi mundësi ta nisim sot me gazetën Panorama. Do kemi së pari kryer artikullin e pas edhe zhvillimet e tjera të pasqyruara në faqen e parë. Lista e përfituesve kompensimi 100 miliard lek për 18.000 pronar. Intervist flet drejtori për trajtimin e kërkesave në Agjencinë e Trajtimit të Pronave pranë ATP, janë 3.721 vendimet kompensuara si përfitojnë pronarët që s'kan aplikuar nga faqja 13 dhe në faqen 17 mund gjeni këtë zhvillim për gjithë ata që janë të interesuar. Historia e komedisë Revolveri, si u arrestua punonjësi i muzeut për armën e Qemal Stafës. Fatmir Braho frymëzoi Koçot e Volen, u torturuar nga sigurimi. Jemi në foto Fatmir Braho dhe nga komedia Revolveri. Okej, do të shohim të tjera zhvillimet e gazeta Panorama. I shifejuar Elvana Gjatës kërkon lirimin nga burgu, zbardhet dëshmia për bllokun, pra për ngjarjen në Ish Bllok. Avokati Ervin Matës kërkon ndryshimin e masës së sigurisë pas dorëzimit, ende në kërkim me Viol Bilo dhe Eldi Dizdari. Lexoni në faqen 7 në foto është Ervin Mata dhe majtas Elvana Gjata. Shkarkimi Antoneta Sevdarit pse u cënua besimit e drejtësia. Analiza e Birn për antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë në foto është Antoneta Sevdari. Në port rishfet 1.000 euro pranga 6 policëve në Durrës. Reagon opozita, policia rrethon me kamera ku vendi nuk jep leje për protest. Sheri në ndeshje, masakrohet arbitri, arrestohet presidenti i Kamzës. Në foto është dhunën e arbitrit në Kamzë, lexoni në faqet 22-23. Në faqet 10 e 11 ne do të shohim opinionet në brendësi të gazetës Panorama në numrin e ditës sotme, do të marrim edhe ndonjë pasazh prej tyre. Jemi së pari në faqen 10 dhe opinioni i parë vjen nga Niko Peleshi. Niko Peleshi, pra, ish ministër dhe i zëvendëskryeministër, duhet të shkruajmë tregimin ton. Kombet që kanë arritur të ndërtojnë një qëllim dhe ta tregojnë e ta ngulitin atë në mendjen e të gjithëve, nga fëmijët deri te të moshorit, ja kanë dalë të fuqizohen edhe kur kanë qenë në disavantazh numerik, gjeografik apo burimesh natyrore. Izraelitët jetojnë tregimin e tyre prej 2500 vjetësh. Çdo izraelit që kur fillon të kuptoj e derisa mbyll syt e mban në mendje mitin e Izraelit si toka e shenjtë, çështja e vërtetësisë së kësaj teze nuk ka lidhje me thelbin e këtij shkrimi dhe jeton si misionar për ta mbrojtur atë. Veç se ka ndërtuar një tregim të ri për të ardhmen, Izraeli, vend i inovacionit, vend i sipërmarrjeve të reja, me tregimin e vjetër rifituan tokën nga u dëbuan me tregimin e ri, e bën Izraelin një nga shtetet më të zhvilluara në botë në mes të shkretëtirës. Shkruan ndër tjera pra Niko Peleshi, duhet të shkruajmë tregimin ton, të plotë lexoni në faqen 10, siç e theksova. Duke mbetur po në faqen 10 është edhe një tjetër opinion nga Denisa Daka, privatësia e shkelur me të dhënat personale. Kalon në faqen 11 në këto momente për të parë një pasazh të shkrimit nga Agron Gjekmarkaj. Ana e mirë e një precedenti të rrezikshëm. Të gjitha janë arsye të lishme dhe njerëzore. Për te tyre, përsëri precedenti mbetet i rrezikshëm, sepse çdo opozit gjen një arsye, mbath këpucët dhe ikën me vrap nga parlamenti. Por duhet thënë që këtë akt opozita nuk mund ta ndërmerrte një vit, 2 a 3 më parë, e kishte krejt të pamundur. Gjithsa ka ndodhur, disa anë të mira i ka dhe i meriton të përsëritet, shkruan ndër tjera pra Agron Gjekmarkaj. Dërsa nga Romeo Gurakuqi keni mund si lexoni ora e ndalun e Shqipërisë, të plot në faqen 11 në brendësi të gazetës Panorama. Romeo Gurakuqi ndër të tjera shkruan, pas reformës në drejtësi, publiku në Shqipëri ka pritur reformimin e të gjithë sistemit kushtetues, por prej 2 vitesh propozimi është arkivuar
dhe ora e transformimit të përshtatshëm është ndalur. Prej shkurtit të vitit 2017, e tërë jeta politike dhe shoqërore gjenden në peshën e një dore të fortë kontrolli që kulmon institucionalisht në figurën e një njeriu të vetëm që është njëkohësisht kryeministri i vendit, kryetari i një partie thelbësisht komuniste në strukturën shoqërore dhe organizatore, është ndërtues dhe komandues i skenarëve veprues në parlament, është menaxheri i shpërndarjes abuzive të të gjithë buxhetit të shtetit në rrafsh territori dhe individësh, është dispečeri kryesor i sistemit të blerjes së votave nga networku i skuadrave speciale elektorale të socialistëve, është programues i plotësimit të regjistrave të aplikimit për të hyrë në sistemin e drejtësisë së re dhe prej një viti edhe kryeprokuror dhe kryepolic de facto i vendit, shkruan ndër tjera pra Romeo Gurakuqi. Okej, përfunduam gazetën Panorama, pamë edhe opinionet në brendësi në numrin e ditës së sotme. Duke mundësi që me njërë pas gazetës Panorama të zhvendosemi tek Mapo dhe spari do të shohim krye artikullin pra zhvillimin më të rëndësishëm. Jemi edhe me gazetën Mapo, rezultati zgjedhjet në Tuzë, shqiptarët bashkohen dhe fitojnë. Koalicioni Forumi Shqiptar me sloganin Malësia na bashkon dalin fitues të zgjedhjeve në komunën e Tuzit. Festa e qytetarëve shqiptar ka nisur që në orët e para të mbrëmjes ende pa u zyrtarizuar rezultati. Nik Gjeloshaj, zgjedhja personale nuk është aq e rëndësishme se sa të dërgojë një mesazh bashkimi nga Tuzi të gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë, e lexoni në faqen 14, shoqërohet edhe me një foto. Fotoreportazh në shtëpinë e Agollit 5 ditë pasi Sadia shkoi te dritëroi. Nga Blerina Gjoka, fotot janë nga Florian Goga. Personazh një kafe me Gentin, 31 vjeçarin që arrestohet sa herë proteston Partia Demokratike. Gentian Mark Gjonaj përfundon sistematikisht në qeli sa herë ka protesta. Është stili, pasioni apo ndoshta shtati afro 2 metra që ndjell më shumë shoqërimin e tij në komisariat. Vetë dorëzimi vrasja në blok Ervin Mata del sot para gjykatës. Pas rreth 5 muajsh në kërkim, vetëm 2 ditë më parë Ervin Mata u vetë dorëzuar në policinë e Tiranës për të sqaruar pozicionin e tij lidhur me ngjarjen e 4 tetorit në zonën e ish bllokut. Refuzohet leja, Partia Demokratike dhe policia përplasen për vendin e protestës. Reagimet, opozita kërkoi leje për organizimin e protestës para parlamentit në 5 mars, por refuzohet përplasjet mes palëve politike edhe për publikimin e seancës së parlamentit. Mapo Universitet a ka arritur pikën kulmore marketingu i arsimit të lartë. Suksesi në punë 4 këshilla si të menaxhoni kohën. Risia, mësimi gjuhës shqipe, certifikata për nxënësit nga diaspora. Shohim të tjera zhvillime duke mbetur tek Mapo. Dështimet e qeverisjes, a është ngrirja e integrimit një arsye për t'ikur Rama. Edi Rama nuk mban përgjegjësi për asnjë nga dështimet e tij, ndaj dhe ngrirja 5 vjeçare e procesit integrimit nuk ka të bëjë pak me atë, gjetë kërkoi një shkakun e lexoni në faqen 5. Koment konflikti i ri i Donald Trumpit me Europën. Adem Nimani shkruan tygjarët nuk mund të bëjnë kufi shteti. Opinion nga Holta Heba në kohën e duhur. Thuaje pa u menduar pak apo mendoj dhe pastaj thuaje, mendimi dhe ligjërimi janë 2 element të rëndësishëm procesit psikik njerëzor, janë të ndërvarur me njëri tjetrin dhe gjithnjë në shërbim të komunikimit. Të ndërvarur sepse një element, ide apo ndjenjë e menduar ka nevojë të thuhet, por nga ana tjetër edhe një element, ide apo ndjenjë duhet të mendohet dhe pastaj të thuhet të shkruhet. Në shërbim të komunikimit, pasi një mendim i pathënë apo i pashkruar është si një element që nuk ka ekzistuar kurrë. Po të mos ishte ligjëruar mendimi, nuk do të mund të jepnim dhe të merrnim me njëri tjetrin, nuk do të mund të bëheshim bashkë dhe të ndiqnim nga pas ata që kanë të njëjta bindje dhe ide me tonat, sikurse nuk do mund të veçoheshim dhe qëndronim larg nga ata që nuk kanë asgjë të përbashkët me ne, shkruan ndër tjera pra Holta Heba në kohën e dur, plotë lexoni në faqen 7, opinioni i ditës sot me në gazetën Mapo. Përfunduam edhe këtë të përditshme, do të kalojmë tek tema.
Fotonkresore është një moment nga protestat e opozitës, do të shohim edhe shkrimin që shoqëron. Policia si e pleje për protestën e 5 marsit, vjet në rrezik jeta e ministrave dhe deputetëve. E revoltohet opozita, bardhi i kërkon Ruçit orën e seancës. Kryemadhi kërcënon sfiduesit dhe paralajmëron zgjedhje në maj, kandidatët e LSI-s që pranuan mandatin janë tradhtar, s'ju falim. Spartak Ngjela paralajmëron profecin, zonja Hajdari shumë shpejt do drejtoj opozitën pro-amerikane në kuvendin e Shqipërisë. Bet fjalë pra për Rudina Hajdarin. Murizi sulmon Nash për PD LSI, kur të bëjnë moral kurvat politike që bëjnë si Virgjeresha të vjen për të vjell, aleancë qelbësira e lexoni në faqen 3. Vjoj me pjesën e sipërme. Haberet e Mitros, një natë shkurti në peshtan të Tebelenës. Antena brenda familjes është rubrika e përditshme. Jari shpjegon pse Ilir Meta dekoroi Dardanin si kalorës të Skënderbeut. Shtypi Gjerman, Rama ka probleme veçartit opozitën e irrituar. Lexoni në faqet 6 dhe 7. Nga Merobaze keni mundësi të lexoni miti i dosjes 339, një propagandë politike. Për disa kohësh opozita ka ngritur mitin e një dosje të ashtu quajtur numër 339, në të cilën ka transkripte nga përgjimet që janë bërë një bande kriminale në Shijak, dhe gjatë përgjimeve shfaqet edhe emri Vangjush Dakos, kryebashkiaku të Durrësit. Dosja është krijuar në kohën që prokuria drejtoi nga Adriatik Llalla dhe gjysmën e qeverisë kishte Partia Demokratike. Në fakt, nga mënyra se si serviren copa nga dosja dhe miti që krijohet për ato biseda të shkëputura me të cilat po bëhet më shumë film artistik se sa dokumentar, vjoni plot në faqen 8 pra opinioni nga Merobaze. Alfred Peza shkruan perëndimi i ka gjetur antidotin opozitës shqiptare. Nëse do na duhet që të gjejmë antidotin e asaj çfarë politika shqiptare po përpiqet prodhoj nëpërmjet dorëzimit mandateve të deputetëve të opozitës në parlament, ajo quhet reforma në drejtësi. Antidoti është një fjalë që vjen nga greqishtja dhe kupton dhënien e diçkaje që mbron organizmin kundër një helmi apo substancave të tjera me ndikim negativ ose vdekje prurës mbi të. Me këtë në mjekësi kuptohet zakonisht kundër helmet, antiserumet e të tjerë, shkruan Alfred Peza. Së fundmi nga Altin Ketra mund të lexoni për ata që ndrojnë zgjedhjet parakohshme dhe që u shmangen sprovës së vërtet. Faqe 8 dhe 9 lexoni të plota, ne përfunduam numrin ditës së hënë edhe për gazetën Tema. Do të kalojmë tek Dita. Kryertylli është një material ekskluziv në gazetën Dita, do të shohim me detaje për çfarë bën fjalë. Ekskluzive Dita pra për Ramën, Bashkim Ulajn dhe financimin e trazirave. Paraja një populli të sfilitur që rrjedh nga rilindja drejt selisë së Shqup dhe një hetim që ka stopuar, ndërkohë që vëmendja publike është mbajtur e mbërthyer tek frika nga trazirat të cilat kanë arritur sot në një pikë kulmore. Një situatë që na apelon të gjithëve se mos ndëshkimi i dieshëm ka sjell korrupsionin e sotëm dhe trazirat që pasojnë, kurse mos ndëshkimi i sotëm do risjell korrupsion dhe trazira të reja nesër. Deri kur, ndërkohë që 30 vjet janë marrë tashmë nga koha dhe jeta e shqiptarëve. Lexoni në faqet 2 dhe 3 pra kryartikullin në gazetën Dita. Dita botërore e dëgjimit, ja çfarë duhet të dini për humbjen e dëgjimit. Nga Dimitër Shtombari, Themie Thomaj, figura emblematike e bujqësisë. Votimi zgjedhjet vendore në Tuzë të Malit të Zi fitojnë partitë shqiptare, diçka e tillë ndodh pas 62 vitesh. Kalojmë në pjesën e sipërme. Përse kreu i Parlamentit Evropian foli për luftë civile në Shqipëri? Nga Betri Islami, çfarë vallë po luhet në Tiranë? Cila është e vërtetë e deklarimeve politike të përfaqësuesve ndërkombëtar? A kanë një sinkron protestat me fqinjët? Nga Morem Xhafa mund të lexoni kusuret e Ramës dhe opozitet shakërdisur. Nga Mojkom Zeqo, in memoriam, lirika e paharruar e Koçi Petritit. E lexoni plot në faqen 20 dhe ne përfundojmë edhe gazetën Dita.
Do të zhvendosemi në këto momente tek e radhës, do të gjejmë gazetën Telegraf, do të shohim çdo detaj të numrit të ditës së hënë. E kemi gazetën Telegraf në ekran. Në Shqipëri ka rënë Republika. Analiza, zgjidhje urgjente përpara se kriza të godas qytetarët dhe falimentoj ekonominë. Shteti nuk funksionon më, pasi opozita dogji mandatet dhe askush nuk mund të krijojë republikë të re, duke zvendësuar me opozitë artificiale, pas gjykatës kushtetuese të lartë dhe prokurorisë bie edhe parlamenti, e lexoni në faqen 4 kryeartikullin në gazetën Telegraf. Intervistë me Edmond Spahon, 5 eurodeputetët nuk erdhën për krizën politike, mandat marrësit nuk manipulojnë kauzën e opozitës. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi, në gjithë vendin filloi aksioni më paqësor 100 ditë për pemët, fëmijët të mbjellin pemët e tyre. Flet Ahmet Prençi, ministri i Brendshëm Leshi, po e transformon policinë e shtetit si armë në duart e pushtetit kundër popullit. Speciale dhe aktualitet, Blendi Çuçi mbledh këshillin strategjik për bujqësinë. Vili Minarolli, letër vajzës së herojit të demokracisë. Mariana Bulku, samiti duartrokitës i realitetit ulëritës. Zgjedhjet në Tuzë, shqiptarët e bashkuar triumfojnë. Protestat pranverore tronditin Ballkanin perëndimor. Ekspertët gjerman, qytetarët e pakënaqur të Shqipërisë, Serbisë, Bosnjës dhe Malit të Zi kanë dalë në rrugë kundër qeverive, drejtësisë së kapur dhe sunduesve të korruptuar, humbja e shpresës tek Bashkimi Evropian dhe deklarata se shteti është populli. Avokat Kujtim Cakrani dhe Viktor Sherifi, denoncimi ja faktet e reja që do të shërbejnë si padindaj arshivit të shtetit për pranimin e dokumenteve të falsifikuara të pronave. Ish drejtoresha Nika, në 2010 Tapia nuk ishte e arkivuar, por në 2018 arkivi Polli Tapi. Sociale, prokuroria City Park përmbyti autostradën në Tiranë. Studentët e mashtruar përgatiten të protestojnë sërish. Andrea Pepi për vetvrasjen e aktorit Lazi Serbo. Le do të shohim edhe dy rubrikat fundit, mozaik dhe aktualitet. Rrëfen kriminalisti Miltjadh Muçi, analiza e vrasjeve nga 2 prilli 91-shit deri tek 21 janari 2011-s ja vlerësimi. Profesor asistent doktor Redem Hyseni, Odiseja e hartës neotektonike të Shqipërisë. Zabit Ahmetaj, qeta e Qerqizit dhe 111 vjetori luftës së mashkullorës. Mjekësi, sheqeri dhe rreziqet e tij, mungesa e ujit në fetus dhe kujdesi për sytë gjatë punës në kompjuter. Opinionet dhe komentet e ditës, luftat civile dhe të vërtetat e krizës në Shqipëri nga profesor Arben Malaj, e lexoni në faqen 7. Nga Akademia Kartan Fuga keni mund të lexoni Akademia e Shkencave si një mbetje totalitare. Okej, kjo ishte gazeta Telegraf. Ne në këto momente do të kalojmë në gazetën e parafundit për ditën e sotme. Është Gazeta Nacional, një gazetë javore, letrare dhe kulturore. Ne shohim çdo të hënë, do të bëjmë një gjë edhe në këto momente. Krijimtaria e Mitat Frashërit, një tjetër thesar i pazbuluar ende. Studiuesja e re, Rovena Vata, flet për kërkimet e saj rreth prozës së Mitat Frashërit. Malësor të mençur të Tuzit, votoni si duhet për të marrë fatin në duart tuaja. Këtë të diel mbajnë zgjedhjet në komunën e Tuzit nga Hari Bajraktari. Vdekja makabre e Dom Aleksandrit që u mbyt nga komunistët në ujrat e zeza. Famultari i kishës së Bogës u arrestua më 27 korrik të vitit 1948. Editorial Gazeta Nacional si një ministri e diasporës nga Kristina Demiri Dojqe Selanik. Metaforika e vdekur dhe gjua e pandershme nga Kadrush Radogoshi, Kanada. Mbetemi tek Nacional.
Si Galonika Grup Austria inauguron skulpturën mirënjohje falënderimit të gjithëve në qendër të Tiranës. Shoqata letrare X Gosturani tropoi takim përkujtimor për poetin Zog Hysenaj. Motivi I Jobit në vjershën e gjatë Zotit të Zef Serembes. Në brëndësi, këshilla një shkrimtari të ri nga Danilo Kish. Njeriu I pas vdekjes, një tregim nga Suleiman Mato, sonte jam ndarë me ëndrën, fati I verbër, poezi nga Qazim Shemaj, puthja, tregim nga Dibran Demaku dhe krijime nga klubi letrar Pena e Re, I lexoni nga faqe 6 deri në faqen 21. Okej, përfunduam edhe gazetën nacional, numri I kësaj jave, është një gazetë javore letrare dhe kulturore që del një herë në javë. Së fundmi kalojmë tek Panorama Sport. Marrim zhvillimet sportive të ditës së sotme. Jemi së pari me kryertikullin në këtë të përditshme. Hamiti në Kamzë më vran u godita nga Qarri. Ekskluzive flet gjyqtari dhunuar, u tronditën shumë gruaja 7 zën dhe djali 5 vjeç. Skandali prapas skenat e dhunës si u masakrua në fushë arbitri I FIFA-s. Lexuar nga faqe 2 në faqen 5, në foto është moment nga Kamza Laçi 1-1 çast kur arbitri FIFA Samiti është gjakosur nga dhuna barbare në fushë. Flet delegati I ndeshjes Milan Baçi, policia inekzistente kërkon t'i biesh 112-ës, mjafton një fishkëllim e presidentit të Kamzës, por ai e rrahu për vete Hamitin, dyert për tifozët në fush u hapën nga stjuartët. Arrestohen 3 drejtues të Kamzës në kërkime dhe 4 persona. Federata Shqiptare e Futbollit paralajmëron përjashtimin e klubit ja skenarët për renditjen. Kjo është ajo nga ajo çfarë ndodhi gjatë ditës djeshme, ngjarja e rëndë në Kamës, ku është ushtruar dhunë ndaj gjyqtarit takimit. Sukaj nuk mjafton, Kastrioti merr pikë në Vlorë. Flamurtari ndalet në barazim, Daja meritojmë komplimente për këtë sakrificë. Java 24 të kategorisë superiore, shohim gjithë rezultatet. Të premten pra Tirana Partizani 0-0, të shtunën Kuksi Luftari 3-0, Teuta Skënderbeu 2-2, dhe dje Kamza Laçi 1-1 dhe Flamurtari Kastrioti po në shifrat 1-1. Volejboll, Partizani dhe Erzeni fitojnë kupën e Shqipërisë. U17 dhe U19, Shkëndia dhe Tirana pa frena kthehet Partizani. Kategoria e dytë ndalet Tërbuni Shkumbini bën spektakël. Kategoria e parë Byllisi feston në Lushnjë, Pogradeci shkrin Elbasanin. Së fundi kalon tek sporti nga arena europiane. Seria A, Juvja vret kampionatin në Allegri fjalë lamtumire. Inter, Icardi Spalletti pritet paqja para Frankfurtit. Angli, Liverpooli ngec në derbi I dorëzon kreun Manchester Cityt. Dhe së fundi Spanjë, tifozët e Realit në revolt, Perez I premton Mbappén, e lexoni në faqen 20. Ishte gjithçka për gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyria e Shtypit për ditën e sotme. Jam këtu edhe sërish në studio, anonshova pak më herët përpara se të shkuteshim për publicitet temën e ditës sotme, do të krijohet një opozitë e re në kuvend. Sot janë 4 persona që marrin mandatet pra nga lëvizja socialiste për integrim, të cilët Monika Kryemadhi dje quajti tradhtar nuk ju falim, por po ashtu edhe nga Partia Demokratike, Mislim Urizi, pra që nuk e dorëzoi mandatin, apo edhe Rudina Hajdari që ende është e pavendosur. Nuk e dim nëse ka apo jo tjerë që e pranojnë mandatin, duhet krijohet një opozitë e re, apo kjo opozitë e re mund të jetë fasadë e qeverisë e kryeministit Rama, ju si mendoni dhe çfarë mund ndodh me këtë parlament, pra që momentalisht është vetëm me deputet mazhorancës me përjashtim të këtyre deputetëve që kanë pranuar të futen në kuvend. Komentoni edhe në rrjetet sociale. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Okej, Rino komenton, mirëmëngjes Sandi, thotë kemi një politikë shumë të qelbër, thotë
Mirë ne dhe bura Shqipëri, thot, nga në ranë për pjesë këta politikanë. Fato Soxha komenton. Po, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Po, faleminderit. Mirë mëngjesi. Ju dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Po, opinioni im është sepse kjo qeveri duhet të shkojë përpara, të punojë, që të realizojë të gjitha qëllimet e këtij vendi, nuk duhet të shkojmë kur mbrapa Monikës edhe Lulit, sepse Monika dhe Luli dalin për veten e tyre, jo për popullin. Populli duhet protestojë vetë për hallet dhe problemet që ka, e nuk duhet harrojmë që kush është Luli, kush është Sali Berisha, janë kate djegu për këtë vend dhe nuk meritojnë asnjë gjë. Ai e ka dhënë provat e veta, në çdo institucion që ka qenë njëri dështak, edhe populli nuk mund të vejë kurrë mbrapa këtij njeriu. Edhe jo me t'i japim pushtetin këtij njeriu. Zonjë, diçka të pyes. Ka 4 vet. Urdhro? Më dëgjon të pyes diçka, me që kemi edhe temë ditën e sotme. Duhet krijohet një opozitë e re në kuvend apo çdo lloj opozite do të krijojë pak a shumë të ishte fasade e qeverisë? Ju si mendoni? Ka disa deputet që duan ta marrin mandatin e lënë nga PD-LSI? Po. Shumë mirë e kanë. Duhet ta marrin mandatin edhe kjo qeveri të vazhdoj, të punoj derisa të shkojmë domethënë atje ku duhet. Të vazhdoj të shkojmë edhe neve në Evropë. Jo të merremi mbas këtij, sepse nëse do ta marri Luli me Monikën, do ta kthejë Shqipërinë edhe 30 vjet mbrapa. Okej. Edhe s'kemi për të arritur asnjë gjë dhe neve gjithmonë populli varfër e i varfër. Shqipëria jo me 2 mandate, por mandate me zi duhet ja dai që të vejë si gjithë Europa. Në atë gjendje që e ka bërë Sali Berisha të vend. Sali Berisha, sa herë që ikën që vjen në pushtet, vjen me luftë, edhe sa herë që ikën, vjen me luftë. I kërkon votat e popullit atje në tavolinë, po s'ka, populli do votoj për atë që do. Jo për Lulin. Kaq kisha, unë faleminderit. Dakor, mirë zënë, të falenderoj për telefonatën, ky është opinioni juaj, marrim një telefonat në studio, urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjesit, ju lutem uleni pak zërin e televizorit. Mirëmëngjes. Po, përshëndetje, ç'më thua për temën e ditës? Për temën e ditës, opozita, ajo PD-ja duhet zgjerë jashtëligjshme, është parti fashiste, me gjithë atë kurvat e LSI-s, më fal. Okej, të lutem, jo me këtë fjalor. Më dëgjoni? Okej, presim telefonat e radhës, jo me këtë fjalor, jemi pak me etik. Përshëndetje. Përshëndetje. Ule pak zërin televizorit, lutem zërin. Gjithë e dini uleni pak zërin televizorit në momentin që flasim, cili është mendimi juaj? Mirë, rrafsulla. Mendimi im është kështu që do të bëj thirrje popullit. Ju lutem andi, që ta lejnë të popull të qetë, të jetojnë, se Monika dhe Luli, edhe me gjitha Sali Berishën, fitojnë karrikën e tyre. Neve nuk kemi bukë të hamë vlla. Po? Lidhje po joja. Po lajmë, sot 2019 neve lajmë me sa plakë, nuk kemi as dush as djedhe, ata kanë flori, kanë vila. Do të bëj një thirrje popullit të masë, mos të marrin, mos të vejë prapa Lulzim Bashës, mos vejë prapa se buqës ku e marri. Ju lutem shumë, gjithë populli shqiptar, gjithë nëna, bija dhe birë të popullit tonë. Po? Do të bëj thirrje. Prandaj ju lutem gjithë, edhe juve që jeni në atë detyrë, duhet të shikoni dhe juve një çik vlla. Se neve nuk kemi lek të marrim ilaçet. Me 70.000 lek pension, ku do vemi neve? Marrim ilaçe, me lajm dritata, lajm takset e tokës, ku do vemi neve vlla? Kurse Monika los me flori, los me valutë. Okej. Këtë kisha, prandaj ju lutem shumë, bëj thirrje popullit, që mos të vjen prapa Monikës, se modelat janë televizor, si në që të kem të bëjmë zokët vetë fluturoj kja pusat e kokët, që ma bërë të zaj si majmunat janë televizor, me gjithë që më ngrekë dy gisha për pjetë mua, si po të që i ndyrë. Si nuk u vjen qik turp,
Se që ka fëmijë veta, ka familje veta, ka nena, ka baba. Qa me ndona ija? Bite po vritët. Rrugëve në po ikë, rrugëve gjyna. Bite nenave. Okej. Mirë, zonë, të falenderoj, ky ishte opinioni juaj, do të marrim tjera komunikime, komentoni edhe në Facebook. Ju përshëndes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj? Alo, përshëndetje. Po. Mendimi jam është ky. Ata persona që donë të futen në parlament, po? që donë të zëvendësojnë deputet të partive po do LSI-s dhe LSI-s, po? Ata për mendim të MZ1, ata që kanë trautuar partinë e vetë, që kanë rresh plak disa vite për partinë e tyre, tash popullit ata nuk i duhen asgjë, se trautarët quhen ata dhe trautarët. Monika Kryemadhi kështu i quajti, ata që pranuan mandatet, tradhtar. Kështu mendimi jam është si jo fjala e Monikës, nuk bazohet te Monika, po ai trautar është, ai që trauton partinë e vet. Po? Edhe gjithë ata deputet që kanë hyrë dhe kanë kaluar nga ky parti tjetër, dhe kanë trautuar partinë, ata nuk i duhen gjë popullit. Pra ju thoni, nëse krijohet një opozitë e re, ajo do të jetë fasad, nuk është se do të jetë në të mirën e popullit. Është e kotë, është e kotë. Po s'bën ndonjë dialog ose zgjedhjet parakoshme, është e pa diskutueshme që nuk do shkojnë gjatë para. Edhe diçka të pyes, nëse dëgjove gazetat, nuk e di ishe zgjuar. Avokati Spartak Ngjela thoshte që vajza e Azem Ajdarit, Parudin Ajdari, që është ende deputete, do të udhëheqë një opozitë pro-amerikane. Mund të ndodhi kjo apo? Po të gjithçka që donë Amerika në Shqipëri është madhe do bëhet. Okej. Politika amerikane se këta ambasador të BE-s janë duke u mashtruar me nga qeveria. Nuk janë për Shqipëri. E kuptova. Okej, mirë të falenderoj për telefonatën, do të shohim disa komente në Facebook, e them Lala i komenton Mirëmëngjes Sandi, thotë duhet, do krijohet opozitë e re, e kërkoi edhe Bashkimi Evropian, thotë, shqyr Zotit se do shpëtojmë nga shpifsi Salil, Luli, Mona Endko, thotë, pra dhe shokët e tyre. Opozita e re do ndikojë në miratimin e ligjeve me 84 vota, PD të reformohet të deri në 2021-shin, LSI të kthehet te Partia Socialiste, qeveria PS-s të vazhdojë reformat e nisura. Ky është komenti nga e them Lalaj. Vito Hoxha komenton, mjaft thot me falsitete duke zhgënjur shqiptarët, thot parlamenti nuk ekziston, padyshim thot duhet qeveria tranzitore për ringjalljen parlamentare. Nitla Jarak shkruan historia përsëritet, thot zoti vonon por nuk haron, vajza shkel në gjurmët e teatrit, bravo, thot duhet të marrë Partinë Demokratike, ky është amaneti i teatrit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, ju përshëndes. Ka tjera komente në Facebook, pak më vonë do të rikthehem për të pritur telefonatën e radhës. Urdhëroni. Mirëmëngjes, Andi. Të dëgjoj shumë mirë, nuk e di ç'i ide mund të japësh për këtë, mund të ketë një opozitë re, mund të jetë realisht opozita jo, apo mund të jetë fasad. Duhet të krijohet një opozitë e re, duhet të krijohet në atë kuvend një opozitë e re. Shanset i ka të gjitha vajzat të ndjerit Azem Ajdari për ta krijuar një opozitë e re. U mërzitem me këto xhaketa të vjetra, të cilat janë bërë vetëm për shkollën në fill dhe mos riciklohen më. Po, shikoj, nëse krijohet një opozitë e re e tillë, mendoni se do të jetë e fuqishme apo do të jetë thjesht një fasad? Do të jetë e fuqishme. Vajza e Azemit i ka gjitha shanset për të krijuar një opozitë fuqishme. Unë jam as për Partinë Socialiste dhe ata duhet të krijohet një tjetër të dali. Boll. 30 vjet me këto njerëz jemi, me këto fytyra. Prandaj duhet se të bën, rinia ta marrin dorë. Unë jam i moshës 3, jam plotësisht dakord me dy parafolçë zonjat, thirrje këtij popullit mos shkojnë mbrapa njerëzve kot. I provuam në 97, i kemi kaluar të gjitha. Tash unë jam një moshë që kam kaluar të gjitha, prandaj i bëj thirrje këtij popullit. Mos të arsyeshëm, as mas Lulit, as mas Bashës, as mas Monikës, as mas Edi Ramës. Po të krijojë një opozitë re, punojmë ky vend dhe përpara shkojmë në Europë. E qartë. Mirë zotërit, falenderoj shumë për komunikimin. Jemi pritur të urojë një javë të mbar. Mirëmëngjes, urdhëroni. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Ule pak zërin e televizorit.
Më dëgjoni? Okej, do të presim telefonatën e radhës, sepse është e pamundur që të komunikojmë, nuk e di më dëgjon apo jo. Unë mund të dëgjoj shumë mirë nëse flisnit. Përshëndetje. Përshëndetje. Cili është opinioni juaj? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga ana ime. Vallai, zotni, unë abite me këtë popull. Populli do të jetë gjithmonë përmend me shtetin. Me çdo shtet, me gjithë ato që ka qenë, që është ai që do vijë. Unë shoh çmimet. Çmimi i energjisë ka qenë 6.5, është 9.5. Uji rrit, nafta rrit, pasuria kombëtare vidhet. Se ku shkon nafta, se ku shkon kromi, hekri, bakri, ku shkojnë nuk e di. Bregdeti e kanë dorë kriminalit, e kanë mush me shazllona, nuk dhe vend me ullë. Do pagush 5.000 lekë, gjeshi vend të ullësh. Po? Qa ka popullime, qa ka fitu popullime me këtë qeveri, nuk e di qeve. Pronat nuk për i morim. Shkom një hipotekë, 3 herë ka mashtu, 3 herë gabim mi kam bënë ato përgjigjet. Pagu lekë, që japim përgjigjet gabim. Po? Unë se marrë veshë, që duhet më duhet as lulli, as rama, as drejgje shqitoni, kur nuk më plëcojnë ato që duhet, ato kur s'marë pronat, kur përgjigjet institucionet. Po? Çmimet e larta që u rritën, sa hypën për që këto u rritën çmimet. Po? Po me që kërkon, nuk e di, kërkon pasurimin e tyre, politikanëve, apo kërkon, kush është me i bukura, kush është me i ashtu, kush i ka patuzat më të bukura, edhe qesh dhe populli, ja, ma vëlla, ja. Çfarë duhet bëj, zotëri, çfarë duhet bëj populli, me që ju ngritet këtë diskutim? Populli, Po. populli duhet ashtu tjetë kundër çdo qeverie që nuk e ngre ekonominë, pensionet, rrogat, nuk i jep pronat. Çdo qeveri që tjetë, nëse si bën këto ullet e çmimeve, si jep pronat. Ato nuk deklarojnë pasuritë e tyre. Meri pasuritë që kanë pas në 13-ën, jo këtyre panatës, këtyre pa, ato ikën, e këputën qafën. Meri pasuritë që kanë pas në 13-ën që u bon deputet, a ministra e drejt, e meri të shi pasuritë që kanë të shi. Mere më të shi, të deklaroj pasurinë që ka pas dhe pasurinë që ka të shi. Ja këtë duhet di populli. E qartë. Mirë, të falenderoj edhe të përshëndes, të ruajnë ditë mbarë, për parim pro i komenton në Facebook, sigurisht që duhet formohet Shqipëria nuk ka kohë për qeveri teknike dhe të largojnë investitorët e huaj. Haki Shkopi shkruan, mirëmëngjes Sandi, thot, kalofshin një ditë mbarë, thot, edhe ne të rëmë një gjë. Se i përket temës, thot, është shumë e nevojshme, opozita e rekonstruktive, thot, dhe jo opozit konfliktuale, se kështu nuk shkon përpara, thot, vendi me djegje dhe shkatrime. Gëzimi mere e shkruan, mirëmëngjes, si uroj fitore në malësisë të Tuzit, thot, po ishte një zhvillim shumë i rëndësishëm në fakt ai edhe historik, që shqiptarët fituan komunën e Tuzit pas rreth 62 vitesh. Shqiptarët si në Shqipëri dhe në Kosovë, thot, duhet marrin shembull nga shqiptarët e bashkuar të malësisë të Tuzit për të bashkuar për të mirën e vendit, thot. Populli mos të shkojë mbas atyre që thrasin për shkatrimin dhe ndarjen ndër veti, pra me njëri tjetrin. Protesta paqësore duhet ketë, por dhe shteti, thot, duhet funksionojë në gjitha drejtimet dhe sidomos policia e shtetit. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Alo. Po, të përshëndes, cili është opinioni juaj? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes edhe njërë. Tani opinioni im është ky që për mendimin tim opozita duhet që të burgoset e gjithë. Mos ketë opozit fare. Se vetëm Partia e Punës e Shqipërisë, sot Partia Socialiste mund të çojë këtë vend përpara. Po? Ne pra nuk e bëjmë dot këta tjerë fare. Edhe e dyta në qoftë se ajo çuka e Zemajdarit do marrë drejtimin e PD-s. Këta të PS-s do na japin atë gëmsakën që t'i bëjmë të dy bashkë. Po? Ore, Andi, dëgjoj që mua. Të dëgjoj. Dëgjoj vllanë të ndashit.
Ore, e kuptoni që në këtë vend kam një erim total. Ore, vllajim, jo, unë kam një moshë që kam jetuar dhe komunizm. Ta them për futbollit dhe për kokë fëmijëve. Edhe në atë kohë nuk kemi parë kaj fukara sa jemi sot. Pa atëre paga shumë, unë nuk e kam jetuar atë kohë, paga shumë ishin gjithë barabartë, apo? Dëgjoj, arrosh. Ishim të gjithë barabartë dhe ore të paktën nuk mendoheshim për në fund të muajit. Ore po ikin fëmijët nga shtëpitë. Ore ju e dini që ky popull 15-16 vjeçare po jeq nëna nga qiri fëmijën dhe po dërgon në kolegjet e botës. Në kolegjet e Italisë u jap një pjesë spageti dhe i mallkoj 100 herë në ditë dhe këtë e kam, jo, nuk e kam se ma ke thënë ti. Apo ma ka thënë tjetri. Se e kam nga përvoja ime personal. Ma ka thënë fëmija im. Po. Tani, këta njerëz që dalin dhe flasin tu, ore, kuptojnë ka që nuk kam më punë politika në Shqipëri, nuk vin më komunizmi pik, ka vdekur e punë. Tashi, hajde, ti flasim, ti vëm gishtin kokës dhe të zgjedhim njerëz që duhet. Ne vetë themi, më bëri përshtypje një zonjë para 10 minuta që të mori juve. Po? Edhe thonë që mos të vënë mbas këtyre të opozitës se ne jemi pa bukë. Ne kemi pensione 70.000 lekë. Ne kemi atë, ne kemi... Ore, që duhet mua opozita më vllajim, kur unë nuk u jap bukë fëmijëve. Ore, unë nuk më duhet baba im, po nuk pata bukë për fëmijët, edhe baban tim nuk e votoj. Tashi, ose hajde ikim o burri, ta lëm këtë vend, të ikim që të gjithë, se kjo logjik nuk kam ma. Nuk e di tashi më jep të drejt apo jo, po që kjo është çmenduri. E qartë. Okej, mirë. Ja, unë s'pari respektoj mendimin tënd si edhe mendimin e gjithë secilit. Të falenderoj. Në qoftë se jemi vetëm ne fugarenj dhe tjerët me lek je xhepat plot, dakord jam. Jo, kam përshtypjen që ata që janë me xhepat plot apo shumë plot janë një numër më të pakët se pjesa më e madhe e popullsisë që është në kushte të vështira. Ata janë parlamenti. Edhe ata që lanë edhe ato mandate të dy njësoja. Okej. Mirë, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën që të marrim edhe tjera opinione, vjoni të komentoni edhe në Facebook, ju pyesim a duhet krijohet një opozitë e re në kuvend. Le të themi nëse krijohet një opozitë e re në kuvend, sot janë 4 nga LSI-ja që marrin mandatin, 2 nga PD-ja që nuk e kanë dorëzuar, ndonjë tjetër që mund ta pranoj. Kjo opozitë që mund krijohet, le të themi, apo që ndoshta duhet krijohet, do të jetë një opozitë e fortë, do të shërbejë thjesht fasadë për qeverinë për të miratuar disa ligje. Si e shikoni në këtë aspekt, pra çfarë mund ndodhi me parlamentin që momentalisht është vetëm me deputet përveçsues të mazhorancës? Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Cili është opinioni juaj, lutem? Këto individët që kush janë këto kandidatët, ish kandidatët në të kohë kur ishin zgjedhjet, dhe mendoj se do ta marrin. Dëshmon të marrin mandatin sepse kanë hedhur lek. Kanë hedhur goxha lek në përfushat, se kanë qenë në fundet e listave. Gjithmonë në përfundet e listave ku bëhen zgjedhjet vjen njerëz që kanë lek, si kanë mundësi të punojnë sa më shumë. Tani ju thonin që këta do ta marrin thjesht që të kompensojnë ato parat që kanë hedhur apo për të nuk e kam problem për votën ato, për të rrogën e Po çaj, duan thjesht për prestigj. Ato thjesht kanë siguri për bizneset e veta, se nëse pas nesër dihet se çfarë mund të bëhet. Okej. Po atëherë nëse dikush futet parlament thjesht për pasur siguri për veten bizneset e veta, do të thotë që me qytetarët nuk është se do të bëjnë një punë të madhe, apo? Punë të bëjnë ato tash çdo punë ka më fund. Çdo punë ka më fund. Ato thjesht do jenë në fasadë. Ju mendoni se do jenë fasadë, nuk do bëjnë një opozitë fort. Fasadë, thjesht do munon për platë gjoja janë opozitarë, janë kështu, nuk kanë lezet ajo punë që të shkojnë ato. Si do këtë punë, ato bëjnë mikë shkojnë, ti presin rrugën këtyn e tjerë. Po nuk është pa lezet. Është pa lezet, nuk e di. Nuk e di, si të vedë. Edhe për punën e tij ai Murrizi flet shumë ai deputeti i PD-s.
E këtë shumë mirë. Po, ai nuk e dorëzoi mandatin. Po flas Monika, se Monika është kryetare e LSI-s, për LSI. Kthem majtës djatës, tamam që puna e saj, s'po flas më. Ku gjithë grupët futet. Okej. Mirë, të falenderoj. Do të disa komente tjera në Facebook. Shaban komenton. Po thot, pra që kam përshtypjen duhet krijohet një opozitë e re, duke nisur nga pyetja që ne bëjmë. Ato në listë deri dje ishin të përzgjedhurit e kryetarëve. Kush ndryshoi thot, pse tradhtar bëhesh kur kundërshton kryetarin thot, çudi kryetarësh. Bashkim Billa komenton, mirëmëngjes Andi thot, jam pro opozitës së re thot dhe Shqipërisë së re të largohet kjo klasë politike e gatuar nga Ramiz Alia thot. Dio pa bindshëm shqiptarët e bashkuar fituan në Tuzë të Malit të Zi. Do të jemi me një tjetër opinion. Shpëtim Buci shkruan opozitë e re thot me politikan të rinj dhe jo opozitë e re me xhaketa të vjetra. Fidin e Xhipi komenton, opozitë thot duhet, por duhen intelektual dhe qytetar Den Babaden thot, dhe jo si këta që kanë uzurpuar çdo gjë që ka ekzistuar thot, si këta andi shqiptar thot që ndërojnë vetëm e vetëm, si thot që t'i bëjnë dëm Shqipërisë, thot, edhe një herë që të bëhet luftë civile. Këta kriminalë, thot, nuk ka vend tjetër përveç se të përballen me drejtësinë. Urdhëroni marr telefonatën në radhën në studio. Alo, Andi. Përshëndetje. Andi. Po, të dëgjoj, po ule pak zërin e televizorit, lutem. Po. Ule pak zërin e televizorit. Po. E pika fare. Okej, shumë mirë bërë, ju dëgjoj. Po flas nga Australia, kam shumë kohë që të kërkoj më fol. Nga Australia? Po që u lidh. Po. Më vjen shumë mirë. Të falenderoj për telefonatën. Ju dëgjoj. I njeku me vëmendje programet, emisionet e televizorit tuaj shumë simpatik. Më bëri përshtypje ato dy gratë e para që folne, dy filo komuniste, si me kanë të leme e të rrituna në kohën e Dulls. Po, mendimi juaj, cili është ju lutem? Problemi dytë është që kërkoj nga ju, asnjë televizor detesh nuk ka kriju një program për sa i përket shpërdorimeve të 1 miliard e sa euro të qeverisë, nuk ka asnjë intervistë. E keni fjalë për atë që nga kontrolli KLSH-s? Nga kontrolli i shtetit, patjetër. Po, KLSH. Populli ka qef me ditë. Pse nuk vjen ministri i financave? Pse nuk vjen kryeministri me dhënë llogari aty? KLSH-ja bashkë me ta përballë njëri me tjetrin. Edhe të zgjidhin problemet, të orientohet populli, të di se çfarë bëhet. Jo, shpërdorune, ai thot, Rama thot nuk ka asgjë thot, ne jemi mirë, jemi në drejtimin e duhur. Një. E dyta, ka shumë denoncime që ka bërë PD-ja në prokurorin. Si nuk merri herë prokuroria përgjithshme në intervistë për televizorit me dhanë përgjigje ose me një prokuror me dhanë përgjigje për këto denoncime që janë bërë me skeru popullin, a janë të vërteta, a janë të vërteta, qa bëheta, si bëheta. Përrin, vetëm i mbyllin dosje atje i zanë pluhun, a nuk e vjen marrë e tërë këtja punë. E populli shgënjë e pasaj, e dora me shku në Europë. Si shkohet në Europë me si posesinas, me enverista, me komunista, si shkohet? Si e mënoni jo, si mund të bëhet? Që mund të zgjidhet kjo problem kështu. Pa i hap letrat përballë popullit, popullit do në përballë. Demonstratat e protestat janë shumë të rregullta. Dhe ato OSB-ja vjen keq shumë, OSB-ja që ka deklaruar që 20% e votave janë të bleme, edhe sot thonë që janë ashtë e liqme, është mira balë vetës vetë, e tanë OSB-s ato që kanë folë atje në takim me Edi Ramën. Ato janë të blerë, si mas disa informacioneve që keni ju aty, që e kam një këtu, o janë të blerë, o kanë marrë qoka, o kanë arme, me mjëllë mandatet e tyne të si, po mos me shku me dur në gjepa amena. Okej. Kur vjen puni, tanë popë dhe hanë këtë punë. Ashtë tërë e marrë, e popë duhet të njëhet, të rëdzojnë Edi Ramën të marrin zvarësjen verhorgjën në përmes Tiranës. Mes përmes Tiranës të marrin. Okej. Mirë, të falenderoj shumë telefonatën nga Australia, jemi pritur, shpresoj të kapësh edhe linjën e telefonit, marrim një tjetër komunikim në këtë moment, urdhëroni. Alo, mirë.
Mirëmëngjes, bëgjë shumë mirë, cili është mendimi juaj? Me temën jam shumë dakord. Pra, jeni dakord që të krijohet një opozitë e re? Po, duhet krijohet një opozitë e re. Po, mendoni se ajo që do të krijohet, do të jetë një opozitë e fuqishme, apo do të jetë thjesht fasad e qeverisë, disa njerëz që shkojnë thjesht për të bërë deputet. Si e shikoni? Ta shojmë të ndajt PS-ja në rilindasit, të krijojmë një opozitë mëna këtyne bandave terroriste, këtyne hajdutave, si na larë pa buk, pa drita, pa gjana, me pensione. Ajo zonja sa si kus lahet në saprake, po ta 7 vjetë e kena qeveri në dorë, kush e ba një opozita? Kush ajo që dushin opozita? Po? Po i qeveri 7 vjetë, paktën, kishë nëjti 5.000 lekë pension. Po të paktën me libres punë, me vjetë punë të ubi sjedet në kooperativ 6 vjetë punë, na 150, marrën 120. Kush e ba një opozita? Ku të shkujnë portalun? Këto krimere, unë nuk votova, asat Kosovajnë për ministra, unë votova që të gjithë për ministra, edhe për deputet. Nuk votova Spiropalin për ministra, votova Partinë Socialiste, nuk votova G99, e jonë velinë edhe ata. I kanë arrunet ati gjenike ato, ke Partia Socialiste, ke Selia. Po ne nuk harrojmë. Para do dalë një opozitë, mëna opozitës, Partia Socialiste në vete, këto i linda që t'i lamë një qikë qef. Dhvjeve me i qikë lek, edhe kështu jena mirë në socialistët. Kemi as dush, lajme me sa plake, pensionet e kemi të ngretme. Po si e burë, mirë, orizi, makarona janë null, nafta janë shull, dritat janë null. Në 25.000, 18.000 që ka pagu në kodë Librishës drita, sot pagu 37.000 lekë drita. Po nuk shko kjo, uj ka pagu 56.000 lekë, sot pagu 25.000 lekë drita, uj. Ebe ja, kjo opozita e duhet bëjmë. Jo, me kjo nuk bërë kjo, nuk e dhe këtu, falimdej, Dekord, të falenderoj, edhe unë të falenderoj telefonatën, je i mirëpritur, marrim një tjetër opinion në studio, përshëndetje. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjesi, ç'më thua? Përshëndetje, urime për emisionin. Faleminderit. Fitore shqiptarët, kur janë të bashkuar shqiptarët, gjithmonë fitojnë. Po, në Tuzli e tregoj më së miri. Unë do tani pasi ndryshe, Andi, pasi kemi ngele të shokuar dje me ato ndeshjen e Kamzës, me që e kam pas shumë qejf futbollin e vëllëbëri, turp, jashtë masë turp, për bashkinë e Kamzës njërë. Turp, të rriheve një albitër i UEFA-s, skandal. Dhe tani do të tem diçka me që kam djegur mandatet opozita me LSI-n. Po le t'i djegin mërva, duan t'i djegin, le t'i djegin. Po ja i pa shqiptarët e Tuzës që ishin të bashkuar kështu të bëjsh edhe Lulzim Basha, mos të afrosh me Monika Kryemar asnjë në botë, të bëjsh bashkë me Ramën që vendi të heste përpara, po këta nuk duan, se duan që ta djegin, ta përvëllojnë dhe ta bëjnë copa Shqipërinë. Këtë ka në andatupime këta. Sa për LSI-n, Andi, më kujtohet në 2017 në Spodër, e shkapur makina e LSI-s me 48 prerje 2000 lekë. Në qytetin e Sërrikut skandal kam që në komision, nuk duat me thot njeri, musi ato grenzat, të gjithë në inxhinier bashkie me cikë që ku isin, vetëm të bërë. Pasandaj, a i dash qika ndante 50 euro, nga 50 euro jepën që u kap andeja, e thash me mjë e iPhone-a kanë qenë skandal dhe mos të hapin gojë të thonë që ka vjetë kjo. Kur e kanë dëgjuar atë Carlo Bolinor, kur ka folur ke Top Channel, dhe sa, nuk është e thënë këshuta, po është e thënë që janë mbledhur 20 gazetata dhe ka thënë si kur të vive që i votat në të shtet dhe në të shtet, bëhet kështu. Dhe të gjitha ata që ishin atje e pranuan këtë. Nuk është se i kanë mbledhur vetëm socialistja këto vota. Prandaj duhet të them një gjë që opozita ka ndërmend ta fusin në luftë civile këtë vend, bomba, sepse shqiptarët nuk mbajnë në spatë. Ta porikën e shqiptarëve djali im ka që në Greqi dhe nga thënë oj mata, unë vilja duhanin e grekuta, dhe greku kishte ikur në Suedita, vetëm plejt kishin gjetët. Njëken nga gjithë bota më pse e prisim të punë. Nuk duhet ta fusim këtë fru. Ishtë shkodranë, më fali. A i shkodrani malin e zje ka afët. Kemi një pasaport, të cilën dhe e firama e firmoti këtë që ne u futëm atje.
Koqa, turp TV që përdori atë fjallor atë ditë për e dira. Mirë. Nëse ka vajza dhe nëse e nëse falenderi ka në këtë njërë. Okej, të falenderoj, edhe unë të falenderoj për telefonatën. Përshëndetje, marrim një tjetër komunikim, urdhëroni, a duhet krijohet një opozitë e re në kuvend, a mund të jetë nëse krijohet një opozitë e fuqishme apo mund të shbejë thjesht si fasad? Nuk e di si e shikoni, urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Opinioni im është ky se nuk ka asnjë lloj kandidati që të zëvendësojë opozitën. Opozita vërtet është në rrugë. Populli është në rrugë. Ata persona që dëmojnë mandatin, për mendimin tim, thjesht përvojnë vetën e vet, se populli derisa ke rrugë, nëse populli hiqet nga rruga, bravo qoftë se përvojnë opozitën. Derisa populli sa ka do populli të rrinë në rrugë, opozita nuk e zëvendëson ata kandidat, nuk e zëvendëson opozitën. Edhe përsa një gjë do të dim se flasin disa njerëz jashtë ne ande. O jemi populli më i varfër në Evropë po themi. Te gjithë botë, apo jo? Jemi populli më i varfër në Evropë. Akoma, unë të me qëka bo këtë qëmëri për 6 vjetë, i hoqë të depozitët të ujtit që akoma i kemi, kajtë duhet dinë, çdo socialist, çdo shqiptar. Kur ti që depozitët të ujtit, kur të bëha diçka në të vërtet, ne themi që kjo qeveri ka hecave për të kene të që rrinë rrugë, rrinë kotë. Po kjo qeveri s'ka bëha si gjohë, pensionit i ka rrët nga 2.000 lekë në vit, 2.000 lekë në vit, çmimet të rrëtëm një fjali 20%, kurse pensioni rrëtëm 2%. Prandaj unë mendoj, opozita nuk zëvendësohet me punë, vetëm kur punon qeveria zëvendësohet opozita. Derisa qeveria s'ka punuar si gjohë, s'ka bëha si gjohë për popullin, jemi më të varfër se sa para 6 vjetësh. E qartë. Mirë zotëri. Para 6 vjetësh lokalet ishin plot, tani me fjalë shikon edhe kur shkon me bled diçka të pyes, sa lek bën, sa kushton kemu si më pas për fare nuk bëshin pazari. Dritët i pagu ma shtrim, pagu 20.000 lekë driton. Kurse për fare ishi 20.000 lekë. Që do hetë ne, taks të ujti, taks kjo, besoj se më kupta drejt. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Jemi sërish në studio, do të shohim së pari disa komente në Facebook dhe në pas të marrim telefonatën radhës. Liliana Torishta komenton, mirëmëngjes Sandi thotë juroj një javë të mbar edhe ne turpim këtë gjë. Janë dakord që zonja Hajdari mos ta lë mandatin thotë, sepse populli ja ka dhënë votën mes përpara për të mirën e vendit thotë, ajo është e mençur. Andi uroj thotë inshallah protestat nuk janë të dhunshme sepse po shkatrojnë vendin tonë. Gjyna për këtë vend që kemi thotë që se ka as bota është një vend perl. Zalo Cuka komenton, duhet opozit e re, thot, me të rinj, mjaft me këta të pangopur, qeveria, thot, nuk funksionon. Qamil Male shkruan, ande, thot, unë nuk kuptoj emrin e partisë LSI, thot, kur kjo parti ka këtë emër, pse del kundër integrimit, thot, apo e do emrin për të vjedhur. Lutfi Kongjoni shkruan, sigurisht po, thot, dhe uroj që të vej edhe meta me ata të vjetrit të mosri në presidencë. Pëllum Makash shkruan çfarë të duan le të bëjnë, thotë. Okej, marr telefonatën e radhës, përshëndetje. Mirëmëngjes, uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, të gjej shumë mirë, ç'më thua për temën e ditës? Unë për temën e ditës mendoj se partire duhet të krijohet, por duhet të shikojmë me qetësi që të dalin tamam element që duhet. Po? E dyta, opinionin më të rënduar dhe më pa respekt e ka LSI-a. LSI-a është një parti që kthehet sa ndej, sa këndej, dhe me keqja që ndron të familja e tyre. Në qoftë se ne do të kishim një president tamam që të mos shikonte interesat e të tjerve, të shikonte interesin e Shqipërisë, jo interesin e partisë ku ai ka prejardhje, neve do të ishim njerëz që ai do qëndronte mbi të gjithë dhe do kishte vendosur një rregull. Po ai nuk e ka autoritetin dhe vlerën që të mbledh partitë e tjera kur është mbështetës kryesor i opozitës, me sa po shikoj. Dhe me keqja qëndron te familja e tij. Kur ai nuk gjen një gjuhë me gruan e tij, atëherë si mund ta besoj unë që të kem respekt dhe besim që ai do jetë mbi palët. Ku di unë, këtu jetet një shembull shumë i keq edhe si familje për atë familje. Nuk e di në që pozita qëndrojnë, nuk e di sa respektojnë njëri tjetrin,
por mendoj e keqja e Shqipërisë vjen nga Ilir Meta. Ka qenë përçarësi kryesor i të gjitha llojeve të partive, që nga socialistja dhe deri më sot. Tani unë mendoj që ne si popull duhet të ruajmë qetësinë, mos të tërhiqemi nga dhuna, mos të tërhiqemi nga këta njerëz që na çojnë drejt shkatërimit. Ju faleminderit, ju faleminderit. Falenderoj dhe unë zonjë për telefonatën, marrim një tjetër telefonat në studio, ju përshëndes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Po, mirëmëngjesi, sa të televizorin ba? Po, në rregull jeni, të dëgjoj. Po, faleminderit, si e kaluat, mirë jeni, shqyqyqo ka pa burë. Po, më vjen mirë, ka telefonat për ndër. Sa për unë radhë parë du të dënoj atë lunën e ati të arbitrit, që ndodhe dje në kamës. Arbitrit, po. është turpë, por është turpë. Jena në 2009 madhe në është turpë, por bëhet e lunë... Për fatë keq, rikëthejnë, ka ndodhur e më parë dhe që të rikëthejnë, edhe tamam 2019 që thatë është realisht për të ardhur keq. Jam i boj qefin, se në jam i tifozit i Durrësit, po në Durrës nuk kanë allë të gjona, asë jerë. Po, me së mbaj mëndë dhe unë që i merë me këtu në fakt, në Durrës s'ka ndodhur. Ja, nuk ka allë në Durrës. Edhe në fakt, ku lujti Skënderbeu me të utin, doli 2-2, boni ca patricia i arbitri, por prapë ne nuk i vu mëre, e kuptan? Po, e di, në Durrës është luhet futboll shumë korrekt, po. Sa për opozitën e re? Tani nuk e dim kush mund tjetë, do më thënë, këta që mund të marrin mandatet nga listat të tjera, që nuk e dim, do më thënë. E di se shma beti këtyne, këta të zhduken gjithë, por gjithë, me socialist, me demokrat, me ata të LSI-s, me gjitha, por. Shive të shi, del Monika, kërë e malli, thot, ka vjetë votat. Ora ti, për qa pa delet, për del për votat, apo për del për popullin? Që ose del për votat, Boj i thiri vetë stat që ke pas dhona 30.000 lek për njëri, për i vot, se mas arrosh atë gjo, a kupton? Që ose ashtu, dil gjose do me dalë për popull, dil për naftën, për dritat, për hujtin, për shdo gjo, për ushimet që janë të larta, për shdo gjo. Për ja dalë shti të shi, ti ke vjetë vetë, që i kërkon të shi, ajde më s'vjetë disët, se më janë ke vjetë disët vjedhon. Këtu në Shqipëria, vla, këtu është bë për ti, këtu është bë, unë e kam thonë, e kam këte bindje, që këtu të vita moj Gjermania, vla. Vita moj të jabin Gjermanis, nuk dhe ketë mo telefonata, jo vujnë për buk, jo kjo këshu, se dhe jetë farë. O vla, ti Shqipe, imaginoj, më falj, kam pas një biset me një spanjol të Durrës, ishte turist. A di se më ka thonë, njëra këshu, njëra ishe aq i knaqur, aq krenar isha, vla, ku më tha, që Durrës, si tha, është më bukur si Barcelona, tha. Ashtu, tha? Imagjinoje. Po, për atë zot, është më bukur, tha, si Barcelona, tha. Po këtu, tha, nuk e di, tha, tu s'pas ka qeveri, tha, që punoj për këtë vend, tha. Kena të bukur, o, vla, ke pasa njët në Durrës, më burë, ku shkuna njët në Durrës? Ke pas, flasim për punën e drogës. Droga, unë ku kam ik në 96, me skaf, u ka pas njësa shashër, drogë, u ka pas njësë. Droga nuk të shduket asë jerë. Ku shdove qeveria që të vi? Po ti ke në Gjermani që Gjermania është, po luet droga. Jo këtu në Shqipëri. Ku do që t'jesh droga të luet, nuk ka shontë, dhe luin vetë. E kuptan, edhe kështu që ka, këtu plasin kotë, për këtu t'ikin gjithë, edhe qduken gjithë. Ma asë dhe politikani më të sëri ma. Se nga kanë gjithë jetën e burë, s'kanë bukë, s'kanë njëzë më hangë bukë. Imagjinoje, falemderit edhe kalohë shqitë mirë, vla, falemderit. Të falenderoj dhe unë për telefonatën. Në fakt, vëndin e kemi perlë, shkruajnë edhe një koment në Facebook, por çuditërisht nuk e shfrytëzojmë ashtu siç duhet, domethënë. Okej, ndoshta mund të jetë edhe egzageruar e spanjollit, por kur ai thotë që e keni Durrësin më të bukur se Barcelona dhe në Barcelonë domethënë ka turistë nga gjithë anët e botës dhe të ardhura të papara, atëherë ne realisht nuk e shfrytëzojmë siç duhet. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj?
Unë kam një diçka për thonë. Po, pa tjetër. Unë dhe i baj thirrje gjithë popullit shqiptar, si trujnë gjakstofsin, edhe t'jenë sa ma të komunikushum me fëmijën e vetë, se për këta politikanë si këta na, ma s'kryojnë me fillu lavrasje prep, se me 97-ën, andi, ata i nisën nga Maltia e shuen në jugë, për me uvra, me upre, sigur jena sërbë me dikur në i kohë, jo sëtë, se sëtë i kena mishë gjithë. Ne na bon popullin, na bon këtë popull, ka të bo me fiksimër, vla. Qa është këtë muhabetëre, qa është këtë muhabet të vi, si ka mundësi të vi, dalin para këti popullit edhe gjonë boshit gjithë, po të ashin nga keqja, të punojnë qitacion, se ata e din vetë se qa kanë vra, e qa kanë bo, që të ja fillu me gërdet, të ja fillu me 21 janorin, të ja fillu me kushka, me gjithë. Tani t'ilon këtë rini, shefa, t'ilon këtë rini, e t'jecin se kur ishte protesta e studentve, në knoshi. Po jo këta t'vin lullit ikun edit, t'vin edit ikun lullit, t'vin saliu. Saliu t'ashim e se e dërzoj mandatin, e iku, t'ashim t'vet t'vin i qeta tjetë shpia vetë. Si po iku fatos nona, u shduk në politika, edhe na jena nuk jena njerëz me shkull, po nuk jena njerëz me shkull, po jena njerëz pa shkull, po të lonë këtë popull nuk droni e ditë as gjaftas, as mojtas, po të lonë këtë popull të shkjojnë ditën e 7 moshit, të shkjojnë ditën e vesë, të lonë atë qytet Tiranë si e punoj pak e rjetë velia, e punoj, e të lonë qëtë e mas të bojnë, që ishë po bojnë në asë nuk po në lonë me hi, nuk droni këta mase, nuk droni me shkull në Evropë, nuk droni mase. Unë të përshëndes, vetëm u bëjë se i rrje gjithë rinis shqiptare, masi njekun në mroka këtë. Se janë vetëm për kariket e këne, Monika e Shaboni, Monika me i lirin, sot amej, me se këtej, ka e shuën vloririn, kuj ka fmin, kuj shkollon, ajo, më falë që të kapa se ka sa ditë si mundam me të kapë, nështë i mund të bojnë njëzit komente, po për mua letë bojnë që të dollë, unë nuk jam as mojta as djota, se nuk kam fmin si ishes, unë i kam fmin, po nuk ishes në protesta, kur, po problemi janë si të rënë gjekë stofësi, vërmës në lone punën të qetë, se gjithë kun ka punë me desh me punuat. Dakor, të falenderoj për telefonatën. Falenderoj, e ka lështë një ditë bukur. Edhe unë të uroj njëftë të mbarë. Sokrat Lama i shkruan në Facebook, opozita rrethot një mashtrim tjetër i Ramës, pse bleu 3-4 vetot, nuk ka problem, më vjen keq thot për vajzën e Zemajdarit që po shkel mbi gjakun dhe kauzën e babait. Na i muqë shkruan po, thot opozit konstruktive. Lorenz Kola komenton, pas zgjedhjeve të reja s'mund të ketë opozitë të re. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të përshëndes, cili është mendimi juaj? Andi. Urdhë. Kjo punë e kemi të keqi me këta njerëz që flasin, një mbrojnë Edi Ramën e një mbrojnë Salion dhe me Lulashin. Po? Pse nuk flasin për tarifën e celularëve që ka 2 ditë që është ngritur tani? E që rasi me i freskët, edhe thot, nuk kam Shqipërinë, nuk e di ute. Se nuk flasin për pensionet ta më vla që 7.000 lekë përgujnë drita, 7.000 lekë majnë pensionet, edhe të zero. Se nuk su më kryeministri dhënë që ata në ullin naftën, në ullin këron. Nuk pa tonë punare, se punë pa shkërë Rumanije, dhe ata një 25 shokë të mi ka një Rumanije, punoj në Rumanije, dhe kushtë ta punë dhe Rumanije se ka hapë në tërtim sa dush. Punoj në Rumanije? Po, pa tjetër, jo në madhësit për Rumanije. Po, në Rumanije, këptu. Edhe po deshin me fakte, jo dje partije ka shku ke ambasada rumune, kanë marrë vizat. Okej, po. Po ekin, ma nuk ka rapë marrë, të tejta ngelin këto, tokat ngelin djerë. Edhe qëfar thonë të thonë, e Tirama që të flet një nga Cerriku, e me a i ujku Cerrikut. Po? Unë se kuptoj më burë. Shko të rrë, shko lorat në tokën, shko të atjerë, në qëmëria është, ja që flet. Sa nuk fjetë më përqes ekonomike, për drejta 7.000 lekë su kemi mullit ploje. Po i tarë nga por, vjeni ma i këtatë, të e në shtukën të më të një fityre e rejtë në Shqipëri që protesi për pasë e njëri në vendë mërë burë. Vetëm fejtë njëri këto, këta njëri e të shovi të në novela këta. Okej, dakord, mirë. Hajtë mirë pa mirë.
Të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, urdhëroni, mirëmëngjesi. Marrë telefonatën radhës në studio, ju përshëndes. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi, të dëgjoj. Unë do të kisha pas qef më lidhë me emisionin tuaj, po jam tash 2 javë që s'di më marrë vesh me ju. Po pra jemi në komunikim, në studio ju dëgjoj shumë mirë. Jo faleminderit. Për temen. Mendimi juaj. Unë jam 60 vjeç. Sa? 60. 60, edhe 100 bësh, të dëgjoj. Po faleminderit shumë për ideje se je shumë dali mirë. Shive, une jam kënë 30 vjeç ku ka fillu demokracia. Po. Ashtë bëhet djali jem i 29 vjeç. Dikur kena pa mjallë që se duat parën e komunizmit se kena kënë denum ekonomik, denum politik, të në dhojt e denime i kena pas. Uaj sistemi ka mjallë mua të arta ka sardeta njëna me i qu për në emigracion mua, pa fmi tonë ku me i qu në mu. Unë i djallë ka mundu me e pas o a përmet me e tu mirë me të mu. Se kjo është realiteti shqiptar. Por shumë duhet mu të i fillu. Tanë janë të poshtër, tanë janë falso, tanë janë, nuk e di se që janë ta politikë. Musë më duhet e mojta se gjasa kur që më kënë me ta. Pa e lutem shumë marti popull, mos shkojnë, mos kërkuj, veç nuk e do në asë një klasë politike. Asë një parti politike, se pola pak. Në mimi jem është, që ta dërzojnë e lajmër, të mandatet e ata salisët nëse ka në një të mërë shumë, letikun për atë mu. Po letikun për atë mu të formohet ditë shumë, të bëhet ditë shka për këtë popull, jam shumë i shgënjim, me 60 vjetë, po sa vjetë jetë kam unë mu. Nuk e di që me thonë ma tepërve se o zët, shtoj shqiptarët nga kja politik falso, nga kja politik vetjake, nga kja politik familjare. Ma ban halal, nuk di se të më të kam shumë e folë, por mirë, këtu jemi, do të kemi mundësi tjetër. Shumë faleminderit. Të falenderoj, të përshëndes. Do të jemi në këto momente me disa komente tjera. Fation Ozuni shkruan, sa për temën e sotme të unë mendoj se Edi Rama mos pranoj si një deputet opozitën në parlamentet, sepse janë kurthe të opozitarve. Lek Prendi komentor në Mgjësandi, çdo deputet është me qahallet e partisë dhe jo të popullit që ka zgjedhur atë, thot vetëm një frymë e re shpëton Shqipërinë pa u bërë gazi botës, thot çdo gjë duhet ndryshuar, kështu siç po bëhet në parlament nuk funksionon, thot në të mirë të shqiptarëve dhe të kombit ton. Avdyl Xhafa shkruan në Mgjësandi, do të bëja thirrje thot gjithë kandidatëve që të mendojnë për Shqipërinë dhe jo për partinë, thot është domosdoshme të ngrihet opozitë e re që të hyjmë në Europë, thot në rast të kundër do të kthehemi vite mbrapa. Urdhëroni mirëmëngjes. Përshëndetje. Të presim telefonatën e radhës. Jorgji Pascal shkruan në dobësimin e kësaj situate qëndron edhe puna e dobët e presidentit, thot duhet një opozitë e re, protestat duhet kufizohen, nuk është e mirë për vendin tonë, thot nuk dinin të mbanin mandatin. Fadil Avduli shkruan, a duhet thot që edhe ne shqiptarët Maqedonit bëhemi bashkë në zgjedhjet presidenciale, thot për të përkrahur një kandidat shqiptar. Kanë në Maqedoni në fakt duket sikur ka një bashkim për kandidatin presidencial. Përshëndetje. Në këto momente, pak më vonë do të rikthehemi telefonata dhe komunikimi ditës. Shohim pak, me që jemi ditë e hënë, ende fillim muaj. Dalim pak të situata e qarkullimit të automjeteve, si ka njësur kjo javë dhe kjo hënë, lidhe me njerë me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, të përshëndes. Andi mirëmëngjesi, përshëndetje dhe një javë të mbarë. Edhe undëroj gjithashtu një javë të mbarë, si ka njësur kjo hënë, moti duket i favorshëm.
Po, Andi, është me të vërtet që atmosfera e modit është shumë pozitive, por situata e trafikut sot ka një start shumë të egër, në thojsa mund ta them të egër, sepse ka filluar që në orën 7:05 minuta situatët në akset kryesore janë me shumë probleme sot, të paktën në 2 prej të cilave deri në 3 edhe duke përfshirë rrugën e Kavajës me trafik dhe rrugën e Elbasanit, të 3 akset kryesore Andi sot janë shumë problematike. Por jo vetëm akset kryesore, unë do të jap vendodhjen time, aktualisht jam 20 metra më poshtë nga sheqi Wilson, deri tek ura e drejtorisë policisë, tu krahu që zbret poshtë është i bllokuar. Pra ka shumë ngarkesë zona e Tiranës Re, pash me bllokime rrugën Dëshmorët e Katërshkurtit Andi nga diga e Liçenit drejt sheshit Wilson, por dhe rruga Abdyl Frashi, që zakonisht ndodh rrallë që të ketë situatë trafiku, pra sepse është orari i tillë më shumë ngërç që është në 2 pjesë, pas Sami Frashi dhe Dëshmorët e Katërshkurtit, por ka edhe një rikthim në rrugën Abdyl Frashi me situata trafiku. Do t'i kthehemi Andi aksive kryesore sepse është shumë e rëndësishme të informojmë qytetarët në 3 akset kryesore, duke filluar me rrugën e Durrësit, fundi autostradës sheshi Ponja është e bllokuar. Kemi pjesën tjetër, nuk është vetëm aty problematika deri tek sheshi Ponja, por kemi të 2 krahat e zonës Laprakës me ngarkesë ose të bllokuar, gati po bllokohen, duke lëvizur nga semafori i rrugës Lord Byron dhe deri tek sheshi Rilindja, krahu i djathtë të 5 korsitë dhe korsia e emergjencës, pra e korsia e shërbimit autobusave është e ngarkuar, pra me ngarkesë të plotë të 2 krahat. Edhe rruga Drita Noxha duke filluar që nga rreth rrotullimi Zoguzim me drejtim gjithmonë flasim drejtim Durrësit, ka shumë trafik të rënduar, paktën edhe krahu tjetër që udhton drejt semaforit të rrugës Lord Byron. Ndërkohë shpërndarja tek rreth rrotullimit Zoguzi nuk ka paraqit vështirësi, qarkullon me rryma trafiku normale. Ndërkohë tek Pallati Meshigjeta kemi probleme, do na ndihmoj pak regjia. Lëvizja kombinat Pallati Meshigjeta janë 2 segmentet me 2 lëvizjet janë me trafik të rënduar. Spikat trafik i rënduar kryqëzimi i zonës Ysberishtit, është e pakalueshme zona e Mistomame Andi, nga semafori i rrugës Ysberishtit deri tek Mistomame nuk është më shumë se 300 metra vija ajrore dhe ajo është me ngarkesë të plotë. Por dhe krahu tjetër paralel që vjen drejt kombinatit, duke spikat trafik nga rruga 3 Dëshmorët deri tek semafori i zonës Ysberishtit. Pra, edhe Pallati Meshigjeta, lëvizja në zonën e Unazës Re është e bllokuar, duke filluar Pallati Meshigjeta, sheshi Ponja ka trafik jashtëmase të rënduar. Edhe rruga Elbasanit, Andi nuk mundi shpëtonte dot, me shumë probleme dhe rruga Elbasanit, por 2 segmente të ndara veç kanë situata trafiku. Ka probleme rreth rrotullimi Saugut, Fakulteti Ekonomik. Të paktën 200 metra kur zbret dishezën tek Vila Gjermane dhe pjesa që afrohet Fakulteti Ekonomik ka trafik të rënduar, pjesa tjetër Ambasada Amerikane, Liceu Artistik, edhe vazhdimi drejt Unazës me trafik të rënduar. Ndërkohë zhvillimet në Unaz nuk janë kaq të tmerrshme sa filluam Andi, se më duk sigur hym në situatat shumë me trafik, por pa krijuar dhe panik në informacion. Pra flasim për segmentet e Unazës të qarkullueshme, duke filluar me kryqëzimin e Don Boskos deri tek farmacia 10, 2 kilometrat janë të qarkullueshëm, vetëm stacioni i trenit ka pak fluks të rënduar trafiku, pjesa tjetër si Kodra, rruga 5 Maj deri tek farmacia 10 qarkullon lirshëm. Krahu tjetër paralel ka qarkullim normal, duke filluar me rrugën Ferri Xhaiko që zbret nga farmacia 10 drejt stacionit trenit, nuk ka probleme, qarkullon lirshëm. Rruga Bardhyl një krah ka trafik nga kryqëzimi i rrugës Hoxha Tasim deri pranë zonës Brylit, pjesa Unazës paraqitet me trafik, por dhe bulevardi Jeanne d'Arc për momentin ka vështirësi nga Ministria e Mjedisit deri pranë kryqëzimit me rrugën e Elbasanit. Pjesa tjetër e Unazës, Gjergj Pishta dhe Muhamet Gjollesha nuk kanë zhvillime, qarkullojnë lirshëm. Qendra e Tiranës Andi ka shpëtuar trafikut. Qendra duke filluar me rrugën Abdi Toptani është e qarkullueshme, rruga e Nëntkaçeve Suleman Pasha ka fluks trafiku të lehtë, të qarkullueshëm, kryqëzimi rrugës Dibrës dhe kryqëzimi tek Partizani Panjor kanë situata trafiku normal. Më shumë Andi kanë 3 pjesë të Unazës trafik edhe 3 akset kryesore me probleme. E qartë. Eldi, të falenderoj shumë për këtë komunikim, do të jemi sërish bashku rreth orës 8:35 afërsisht pra siç do ditë. Falenderoj.
Mbetemi në transmetimin e drejt për drejt, do të vjojmë edhe në minutët e mbetura në dispozicion të komunikojmë së bashku për temën e ditës. Numri telefonit është në ekran, pyetja që kemi drejtuar dhe që kemi marrë mendime deri në këtë moment është kjo: a duhet krijohet një opozitë e re në kuvend? Janë katër persona, katër kandidatë që do të marrin mandatin gjatë ditës sotme nga Lëvizja Socialiste për Integrim, mandatet që janë dorëzuar, pra janë lënë nga deputetët që ishin këto 2 vite në kuvend nga kjo forcë politike. Nga PD Myslim Uriz, Zyrudin Ajdari nuk e kanë firmosur deri më tani lënien e mandatit, mund të ketë të tjerë këtë nuk e dim. Ju si mendoni, duhet krijohet një opozitë e re? Kjo opozitë e re që krijohet në këtë mënyrë do të jetë një opozitë e fortë apo do të shërbejë thjesht si fasadë e parlamentit? Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes, mund të komentoni edhe në Facebook, në rrjetet sociale, janë komentet e shumta në fakt, unë kam lexuar një pjesë të mirë të tyre deri më tani. Urdhëroni. Okej, do të presim pak çaste, shohim disa komente në Facebook nga ata që na ndjekin pra nëpërmjet rrjeteve sociale. Marglen Selmandari shkruan, mirëmëngjes Sandri, thotë po duhet krijohet një opozitë e re, thotë se me këta që ishin nuk ja vlen fare, thotë duhet i marrë frenat. Vajza e Zemajdarit thotë se ja vlen të bëhet kryetare e Partisë Demokratike, është një vajzë e re, se këta që ishin thotë u bën si ujqër pleq që s'din ç'bëjnë për interesat e veta. Them se vajza e Hajdarit thotë do ta bëj Shqipërinë. Okej, jemi me të tjera opinione. Prendi Dedja komenton, po, thotë atë të listës janë të zgjedhurit e partisë, thotë ndërim të kuajve të partisë. Okej, është me idenë se edhe ata që do të futen në parlament, normalisht në 2017 kanë qenë nga lista e partisë, pra nga lista e forcës politike. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Zoni, ju shumë mirë, cili është opinioni juaj? Edhe një herë pyetja se sa po e kam ndezur. A duhet, po, pa problem, a duhet krijohet një opozitë e re në kuvend? Janë disa që po e pranojnë mandatin e deputetit. Nëse krijohet një opozitë e re, do të shërbejë si fasadë apo do të jetë një opozitë e fortë ndaj mazhorancës qeverisëse? Si e shikoni? Mendoj që ata që po e pranojnë mandatin janë si fëmijët që shkëputen nga babai. Dikush që nuk e njeh prindi duhet respektuar mendimin tjetër i tyre. Nëse ata e kanë dhënë mendimin që nuk duhet të futën në parlament, nuk duhet të futën se pasaj bie tradhtia e parë dhe nuk i besohet tradhtive të mëtejshme. Monika Kryemadhe kështu i cilësoi, tradhtar që nuk ja falim, këtyre të LSI-s që do e marrin mandatin. Keni prindër juve? Po, patjetër. E respektoni? Patjetër. Atëherë, i bie që të futet rinia, studentët të zgjidhen jo për të shkuar për t'ju bërë santar studentëve që mos marrin as notat 9 dhe 10, por të futet mendja e përparuar, mendja e lirë, të futet inteligjenca. Do të thënë, nëse fëmia del më zgjuar se babai, pse mos ta marr fëmia të parllëkun, si atë pyetje që kërkoni juve. Se këtu jemi dhe një diskutim politik dhe ndoshta nga ky mendim që ju thoni mund të shtrojmë dhe çështjen këtu. Ata vërtet janë zgjedhur, kanë qenë në listë të një force politike dhe është forca politike, pra partia që i ka vënë në ato lista ju thoni që duhet një linjë asaj partie, pra nuk duhet të pranojnë mandatin. Jemi dakord, të citova drejt. Patjetër që duhet ta pranojnë linjën e partisë. Po, okay. Gjësa janë futur aty. Atëherë ndoshta kalojmë tek çështja tjetër që mund të jetë edhe problem. Do të thotë që ata që ne na përfaqësojnë, kjo çështja është e listave, do të jenë të gjithë nën vijën e partisë. Pra ne zgjedhim ata deputet që janë ndikuar nga partia. Është kjo çështja e listave të hapura, të mbyllura etj. Më kupton ku e kam? Po, ju kuptoj shumë mirë. Po them, nëse ata bie në kundërshtim me veten e tyre, i bie që populli në masë mos i ribesoje, kupton ç'po them unë? Po, të kuptova edhe unë. Ju thoni që kur ata kanë tradhtuar linjën e partisë, do të tradhtojnë dhe interesat e popullit. Jo, i bie që çfarë thua sot nuk e thua nesër. Po pas nesër, çfarë do thuash pas nesër? Nuk janë të besueshëm, domethënë thoni. Patjetër që nuk janë besueshëm. E qartë, të kuptova. Okej. Të përshëndes edhe të falenderoj për telefonatën.
Marko Sena komenton pa tjetër, thot, po, duhet krijohet efort, por mbi gjitha dhe ndershme, thot, punoj për shtetin e së drejtës në mbrojtje të së drejtës qytetare. Isa se folli shkruan për shtetin e Ani, nuk e pranojmë, thot, kurse si opozit falsë, opozita vërtet është në bulevard, thot, derisa t'i shporim kriminalët dhe ajdutët e kësaj qeverie dhe të këtij parlamenti. Okej, urdhëroni? Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjesi, ç'më thua për temën e ditës? Unë nuk jam dakord me të parafolën dhe shkjede kam pritet në partinë, kjo është qikë. Mira, e mori një tip krahasimi, domethënë. A çka lidhje pa me shjeni kod dëvullu të buqët. Ato do bëhen deputet për vitojnë e pension, se kanë keqë ata mire për jo dha mundësia. Se për poplin nuk e qa njëri o di, nuk do me adit njëri për poplin. As ato, ta shi çdo njëri do të rri vetë me vetë. E shohin që kjo... Shqyrëthoni bën mirë që pranojnë mandatet, të paktën këta një 4 që janë nga LSI-a. Ja, po të shi ati Lefter Kokës nuk e që thudës, nuk e thudë do të trastarë Lefter Kokës që iku nga... A i se dërzoj fare. Se dërzoj fare, bërë shumë mirë, është nuk e që thudë. Ke pasur që nuk ka, Monika nuk e shatë do të Lefterin. Ose dhe shumë njërës tjerë që kam president, edhe kjo vajza zemit është dikushi, ke pasur se vajza edhe nuk mund të flasit njëzit, që ose ka mund të kërëj një opozit, të re, që ose ka forës, nuk e di, të shi. Mirë, si mendoni që mund tjetë kjo opozit që do të kryohet, mund tjetë e forë apo falso? Se këto të ke një parti që komandon dikushit, djetë partia demokratike ku që komandon, ke edhe një parti familjare, parti nuk e thuhet nësi, zhjur punë e quhet, sa ati ku kanë interes njerëzit, ke pasi që shkojnë votojnë për atë, i futën puni, nëne 3 njerëzve, kjo Monika dhe më regulloj, nuk është parti, kjo LSI-a. Po një përsire polën më shkojnë votimi, për mu, për mendimin tim. Ju thonë që të shkojnë votimi, po pse? 2000 më edhe kanë shku, herë tjera kanë shku, për kanë votu për vetën time, ke pasi që të votojnë shtu, si një lojan, nuk është puna se... Në qarë kuptimi kanë votu për vetën time, kjo është që ke thellë? Jo më mirë për vetën time, nuk e hapa tyre që të vjedhin më shumë, është i vot më pak për atë që të mojë pushtetin, këtë është kushdo qoftë. Dhe kam dhe këtë tjetër, në njerët më mirë që kënë kisha në gjamia të falen për këto hajdut që kanë 3 vjetë duke vjedhë, se asa Amerika s'ka që i bërë këtyre as Europa. Po i bërë në gjohë zoti këtyre familje dhe këtyre hajdutve. Nuk keme, nuk ka dhe Amerika po të me në javës se shkatrove person dhe për dëmë dhe LSI-in. Dhe përdo në kredi fut në burg po të dojë. Po nuk do, nuk e qa bon. Edhe pobli s'ka qa bëjë shkredi. Ta shi kanë gjejtë thashtë shkojnë në përkisha gjamia të falet, që ofse dhe zoti është me këto, atër edhe pobli të ngrej durët. Dakord. Mirë të përshëndesë, mirë pafshi me Andi. Të falenderoj telefonatën një mirë pritur, Elvis Almuqa shkrua në Facebook, pa opozit në kuvend, thot nuk ka lezet, po për ditë të njëjta tema, thot, okej, Stefanos Daliba e shkruan, shumë mirë, thot, plotësohet opozita, thot se do ndryshoj kulturën në parlament, le të vinë të rinë, thot, të ikin konfliktet, se vetëm 20 vjetë, thot, figura agresive ka ky parlament, thot, të ikin edhe të majtët agresiv. Mirëmëngjesi. Okej, do të shohim një tjetër opinion. Lucian Besime shkruan, gjo, thot, mire ke këtë lajmë andi, thot, që ikin kjo mosh nga Shqipëria, thot, 15-16 vjeçarët, bëjnë një lajmë të matë nga Shqipëri Qeveria, është fukarallëk i papar, thot, nuk e keni den qa bërë, thot, kanë lënë shkollën dhe gjdo gjë. Do të jemi me tjetër opinion në Facebook, Sasha Demqe komenton, po, thot, kjo duhet të ndodhë një opozit e re, thot, që bashkëpunojnë me njëri tjetrin, thot, për të mirën e vendit. Elidon Goga komenton, pa dyshim, thot, që po, duhen pastruar, thot, që të vinë fytyrat e reja, që Partia Demokratike të ketë dignitet në parlament. Julieta Kapa, është një ndjekës e programit, nuk jep opinion për temën e ditës, thot mirëmëngjes dhe javë të mbarë, edhe ne të urojmë një gjë. Plumbziu shkruan thënie me mend, thot, nga Niko Peleshi, kështu duhet të mendojnë të gjithë ata që mendojnë për kombin. Okej, ka bërë këtë koment në momentin që kanë qenë duke u lexuar edhe Shtypi i ditës, dhe ishte një koment nga Niko Peleshi, duhet ta shkruajmë tregimin ton. Përshëndetje. Mirëmëngjes.
Yes. Të dëgjoj shumë mirë, ule pak zërin e televizorit edhe... Po, jam dakord me opinionin tuaj, unë jam në mendimin që duhet përjashtohet e opozita nga parlamenti, të ikin. Kush opozit përjashtohet? To që kanë hik vetë, që përjashtohen vetën, duhet kishin hik ka herë, duhet kishin dalë ata iken, mani, ata iken. Por kanë bërë shumë mirë që shumë faleminderit që hiken. Shumë faleminderit për atyre që hiken, e kam kuptuar vetë që zlejnë matit, të të rinj. Duhet, mund krijohet një opozitë re, si mendon, me disa që e marrin mandatin e tjere, e disa që s'kanë dhënë dorëheqjen. Si mendoni? Po, duhet, unë jemi në mendimin që të krijohet një opozitë re, këto që kanë hyrë tash aty që s'kanë dërzuar mandatet, do të që janë në listë. Se ato pjesë të tyre kanë qenë, nuk u bën këqit tash që pranojnë ato mandatet, se kur i kanë fut vetë aty, kanë fut për burrat mirë. Po, mund të jetë një opozitë e fortë kjo apo një opozitë falso fasad që ata thjesht marrin mandatin edhe nuk është se bëhet shumë vonë. Shumë e fortë dhe tjetër dhe të respektohet edhe nga pjesët tjetër e parlamentit edhe nga ne të gjithë, dilet dhe të respektohet. Okej. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën edhe të përshëndes. Mirëmëngjesi, marrin tjetër komunikim. Andi. Po, të përshëndes, telefonata e fundit je dhe për sot, të lutem ule pak... Gjithmonë edhe para ca ditësh i fundit jesh unë edhe ma prerë fare ti. Po jo, nuk ta prerë fare, po s'kam kohë shumë. Sot je bërë djali mirë. Ashtu, Po sot, ma lexove atë mesazhin. Po të mora për të thënë. Po. Kush jeti tani? Në televizorin unë jam e Temlala, e lexove. Po, kënaqësi. Edhe disa ditë më ka abandonuar fare se fola që ka. Ka shumë komente, po pastaj ti telefonon, kështu që njërin të bësh. Unë telefonoj, po unë të televizorit tuaj nuk më zë gjumi as natë as ditë vetëm atë dëgjoj. Të falenderoj shumë. Po. Tashi aty në televizorin tuaj, ai Beso është njëshi, ti e dyshi, Kalo Borlino është njëshi, Artan Hoxha është njëshi, këta kanë dalë aty gjëmë, se mund të ketë edhe të tjerë më të mirë. Mirë, më thua unë si plakush që jam, numërin time ke ose ta jap, dhe duhet takoj atë Kalo Borlino se ky gazetari juaj në Fieri kam takuar njërë, duhet jap intervist. Okej, mirë, të lutem. Ai Kalo Borlino e shas, ai në për studio televizivi është njështë, të tjertë janë zero para ti. Ju falenderoj edhe ju shëndet punë të mbarë e ditën e mirë. Okej, dakor, të falenderoj dhe unë për telefonatën, s'kemi kohë për të marrë tjera komente në këto momente, shkputemi. Pak sekonda reklama, mos u largoni, gjeni edhe njëherë titullor të gazetave, Ritakomi rreth orës 8:35 dhe njëherë me situatën e trafikut për qarkullimin e automjeteve. Deri atëherë mirë dhe kofshëm.